Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendirin, salavat edhe selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem edhirgin. Pej përgaditjes të pritjes mirë të Ramazanit dhe angazhimit tonë në muajnë Shaban, pa dyshim që ne si musliman jemi umet i leximit dhe feja jonë është fe e cila neve fillimisht në imëson regullat, pas të kërkom për neve që t'i zbatëm ato. Edhe jo rasisht në islam, dituria dhe leximi ka një peshë të madhe. Dhe pra që këtë gjitha adhurimet tona në fe, fillimisht duhet t'i njohim, t'i imësojmë, pas të t'i zbatëm ato. Ane nuk ka adhurim në fe i cili zbatohet pa ditur regullat se si bëhet ajë adhurim. Por shemëll abdesti, namazi. E njëtë është edhe agjerimi. Andaj, ne si musliman, dhe dhëtë Allah i madhëshëm që dhëtë bërë, fa'alem ennehu la ilaha illallah, thumë me stak fili dhëmbi, ke dije se s'ka zot tjetër veç Allah, pas te kërko fali për më ka të tuje. Do më fillon, nëse don me u falë, duesh me ditë si falësh. Nëse don me kalue muajnë Ramazanit në mënyrë më të mirë, duesh të dish se cilët janë dispozitat dhe regullat që kanë të bëjnë me Ramazan. Andaj, edhe ne, nëse dëshirojmë që ta kalojmë Ramazanin në formën më të mirë të mundshme, atë duhet para Ramazanit fillojmë të lexojmë literaturë që ka të bëjë me Ramazanin. Qoftë literaturë që flet për vlerat, përfitimet, dobit e Ramazanit, qoftë literaturë që flet për dispozitat dhe rregullat e agjërimit, ku prishet dhe ku nuk prishet. Të gjitha këto lloje të literaturës falë Zotit në kohën e fundit janë të parlishme në gjuhën shqipe. Gjithashtu janë edhe shumë ligjëratat hoxhallarëve që japin sqarime në lidhje me dispozitat fikhore të jurisprudencës islame në lidhje me agjërimin. Kur fillon agjërimi, kur përfundon agjërimi, nga çka duhet të absolvon njeriu gjatë agjërimit, çka e prish agjërimi dhe çka nuk e prish agjërimi, këto janë rregulla që na duhet t'i dim para se të fillojmë Ramazanin. Dhe bile pej ndoshta, po them unë, mund të jem edhe gabim, prej gabimeve që ndodh se hoxhallar të fillojnë me fol për rregullt e agjërimit në fillimin e agjërimit, vetëm ke fillu. Unë mendoj se rregullt e agjërimit duhet të qenë para se të fillon agjërimi. Sidoqoftë, pasi që kemi në literaturë të kësaj natyre, atë duhet të shfrytëzojmë ato. Pastaj do thot leximi mbi vlerat, mirësitë, bereqetet, rahmetin që e sjell Allahu nëpërmes adhurimeve që i bëjmë në muajin Ramazanit. Këto këto neve çka na e shtojnë mallin, na e shtojnë entuziazmin, na e shtojnë do thot dashurinë që me një mall të veçantë, me një do thot gatishmëri të lartë të presim këtë muaj të bekuar dhe të mundohemi pastaj ta kalojmë dhe të mundohemi ta kalojmë në formën më të mirë të mundshme. Dhe normalisht kur ti kështu shpirtnisht dhe intelektualisht përgatitesh për ta pritë këtë mysafir të nderuar të bekuar, atëherë padyshim se kjo ka mundësi me të dhonë fuqinë që ta shfrytëzosh Ramazanin në mënyrë optimale. Andaj kjo është ajo që ne duhet ta bëjmë para Ramazanit dhe mos presim mësime dhe gjatë të hoxhallave na tregojnë neve në fillim vlerat e muajit Ramazanit, vlerat e agjerimit dhe dispozitat dhe rregullat që kanë të bëjnë me agjerimin. Edhe një herë po them, falë Zotit, sot do thotë kemi një grumbull të madh të librave të lloj-llojshme që nga ato që shërojnë dispozitat juridike fetare deri te ato që tregojnë vlerat dhe në përfitimet e mëdha që kemi nga Ramazani si muaj dhe nga agjerimi si adhurim. Andaj për vjerë i krahët, ndaj kohë nga jeta jote, nga dita jote, që të fillosh të lexosh mbi këtë mysafir të madh, të begat, që na vjen për ta shfrytzuar në mënyrë më të mirë të mundshme. Zotën, kjo është problemi jon kryesor, puna e leximit. Fatkesisht, një pjesë e madhe e popullit ton, që është më fatkesi edhe më e madhe, një pjesë e madhe, shumë e madhe rinisë son djemve dhe vajzave tona, ata nuk e kanë shëndruar leximin në kulturë të tyre. Dhe kështu që ata jo vetëm që s'lexojnë për Ramazan, ata nuk lexojnë edhe para provimit që është më e keqe. Andaj lut Zotin e Madhëshëm që neve të na ndryshon, na bën për një njerëz prej djemve dhe vajzave, prej një popull që nuk lexon, një popull që lexon, sepse vetëm duke lexuar dhe duke qenë leximi kulturë e jona e përditshme, ka mundësi ta ndryshojmë na gjendjen tonë dhe normalisht nëse ne e ndryshojmë qasjen tonë ndaj leximit, nëse do të ndryshojmë qasjen tonë edhe ndaj muajve të bekuar, siç është Ramazani, edhe ndaj adhurimeve të mëdha siç është agjerimi. Përndryshe, pa ndonjë lexim paraprak, pa përfill përvojat e dietarëve dhe sqarimet e ulemave dhe pa i marrë ata si udhërrëfyes në jetën tonë, angazhimet tona, është shumë vështirë të kemi qasje të ndryshme, qasje më të mirë ndaj këtyre mundësive të arta që ne e madhni Allahu subhanahu wa taala. Elus Allahu ne madhrishem që
këtë përgatitje tonë për Ramazan të bën një lloj piknise të ndryshimit tonë, qoftë në aspektin intelektual, qoftë në aspektin shpirtëror, që të qasemi të gjitha obligimeve dhe adhurimeve fetare në bazë të diturisë, të mbështetemi në argumente nga Kurani fisnik dhe në argumente nga Suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që adhurimet tona të jenë sakta, të jenë përfshirëse dhe të jenë të mbrojtura nga çdo lloj devijimi dhe shtese bidati, të cilën nuk e ka shpallë Allahu Xhelal në Kur'an e as e ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithe dhe që adhurimet tona të jenë sakta dhe të manduara te Allahu Xhelal. Zoti ju shpëlbeft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.